Është real që menimi shumë i vonu. Unë e di që në vitin 2000, 2001, 3, 4, ka qenë UNMIK-i, tani dikur EULEX-i, tani vetëm 2008, nëse s'gaboj, është ma mbarsu gjyqësori jonë pej këtyne. Është vendim i vonu shumë, shumë. I stërvonu. Mas 27 vite, na del gjumit, thom, prokurorëve tonë, që si hap du me përshëndet, mas pari, që kam si iniciativë, edhe si procedurë du me përshëndet. Po shumë vonë ka do gjumi, po ma mirë vonë se hiq, kështu që kam bo mirë që kam fillu, që ata kriminal, të cilët bën atë masakër në familjen Jashari dhe në lagjen Jashari, janë vramë 55 qytetarë të lagjes Jashari, 22 të familjes Bacit Shaban, kështu që është e mirë që dihen kush janë ata kriminal, kush ka qenë shefi operativ, kush e ka udhëheq këtë organizim, këtë ofenziv. Aty janë vra pleq, plaka, fëmi, gratë pafajshëm, fëmi që përmet pafajshëm, janë vra njerëz që ndoshta s'kan qenë hiç në rrethonat luftës, ushtarë kanë fjalën gjithmonë, janë vra dhe është mirë që të dalim para drejtësisë, se unë s'pe llogariti djegje të shtëpiave, të rrënumeve, besa-bes minume që kanë qenë shtëpiat, po pak të mbetet dihet kush i vrajti edhe fëmin. Familja Jashari dhe i Kushtrim është i vramë aty, 11 vjeçar nëse s'gaboj. Tjera familje po ashtu ka të vramë fëmijë, pleq. E, është hapi mirë, edhe pse është i vonuar, është hapi mirë. Ta dim kush janë ata kriminal, se ata me siguri shëtiten njëshëm nëpër Serbi, mund të jenë edhe për Mitrovicë, në atë pjesën anej, mund të jenë ani si që shëtiten, se nuk e di ajo, po mund të jenë, kështu thashë në televizion më herët, kam pasur informacione se përpara kanë qenë. Ë na pak a shumë do emna e dim kush ka qenë shefi i stacionit, kush ka qenë kryeinspektori në atë kohë i Skenderajt, serb, janë 3-4 emra që o është mirë ata janë gjallë, pse mos më shku mi kap, po nëse janë në Serbi marrëveshje dhe me bo ekstradimin e tyne, se ata kanë qenë qytetarë të Kosovës të asoj kohe, dhe ata janë qytetarë të Kosovës, me këtë ligjin e ri që ka bërë Albin Kurti, ata janë qytetarë të Kosovës, këta kriminal, edhe mi pru këta kriminela, edhe mi qitë para drejtësisë, edhe më dalë, më zbulu zinxhiri tyne, deri te ushtari më i thjeshtë që kanë qenë, apo polici më i thjeshtë që ka marrë pjesë në atë masakër dhe në atë krim makabër që është bo. Po, unë jam ithtar i gjitha masakra në Kosovë. Do thotë në Kosovë i kemi 460 masakra. Kështu e kemi me dokumentacion që kemi. Janë 460 masakra në Kosovë, mbi 460 që besa. Meje, Likoshan, Qerez, Izbic, Morin, Rezall, Qyshki Pejs, më si përmeni me emna ti, se më jes borç, Reçakun, e shumë, shumë, shumë masakra, që është mirë, gjitha këto masakra. Dalin ata njerëz, ata akterë, kush kanë qenë që kanë bërë këto masakra, pse ju, edhe pse jenë pak vonë, po unë shpresoj se prokurorët edhe drejtësia e Kosovës, inshallah, tash e gra procedurës më shpejt. Përgjegjës tash edhe në fillim është UNMIK-i më së pari. Se ata kanë qenë në Kosovë, vitin 2000, UNMIK-u përgjegjës, mas UNMIK-it janë përgjegjës. EULEX-i i cili ka marrë detyrën në Kosovë, mas tyne në vitin 2008, s'gaboj, tani vinë edhe institucionet tona të gjitha deri me sot. Sa as kjo qeveri s'mund shton, as ato qeveri s'mund shtojnë, pa përgjegjësi, se kjo që 5 vite, 6 vite në krye të shtetit, ata kanë qenë më herët, se kjo qeveri në krye të shtetit, do të pej 2010 se këne përgjegjës të gjitha ka pak kanë fajet e veta, që është dashtë merren me këtë rast, o dashtë merren me gjitha rastet, edhe dashtë që ta inicojnë prokurorin, që të merr hapat e duhur, bujnë materiale të dokumentacione, dëshmitar okular që të kanë qenë dhe kanë pështu pja, ne kem sot është çika e Homzës, që ka pështu Besarta, kemi Shekip Fazim që ka pështu pja masakra, është bashkimi gjallë, janë shumë njerëz që janë disa hala gjallë se tash ata që kanë vjetër veç kanë vdek ata, po janë disa që janë gjallë hala, ende me ta mund më merë, me dëshmitar gjallë, me mor faktin me të bu.